Atmosferë festive në qytetin e bukur malor të Fusharsit. Hap si pare, festivali 18 mbar kombëtar instrumentistëve të vegjël popullor organizuar nga Bashkia, Ministria Kulturës dhe Qendra Kulturore e Fëmijëve të këtij qyteti. 15 grupe të instrumentistëve të vegjël të ardhur nga rrethet të ndryshme të vendit Kosova dhe troje të tjera shqiptare me instrumentet e kostumet tradicionale të krahinave nga vijnë parakaluan në pedonalen e qytetit duke promovuar trashëgiminë e pasur kulturore me folklorin burimor, ritmet, këngët, kostumet e vallet popullore. Pas koncertit të mirëseardhjes filloi dhe dita pare konkurimit. Grupi parë konkurues që u ngjit në skenën e festivalit me skenografi të Gjovalin Alis ishte ansambli i instrumentistëve e këngëtarëve të vegjël popullor Kaltërsia Tiranë, i cili u pasua me koncertet e grupeve artistike të Qendrës Kulturore të Fëmijëve Fusharës, Kryzi dhe i Balle. Kreu i Bashkisë Fusharës, Frantuci, njëherë është president i festivalit, flet për mbështetjen e pakursyer dhënë këtij eventi të rëndësishëm kulturor dhe bujarinë e treguar nga familjet e këtij qyteti në pritjen e festivalistëve të vegjël. Nën kujdesin e Bashkisë Fusharës është bërë mundur që të organizohet festivali 18 i këtyre instrumentistave. Dyert e shtëpive të Fusharësit janë të hapura dhe kjo është kthyer tashmë në një fest tradicionale të qytetit të Fusharësit, i cili din në mënyrën më të mirë të festojë së bashku me instrumentistat, të cilët me kostumografinë e tyre, me tingujt e tyre, ata po performojnë dhe po përfaqësojnë më së miri traditat shqiptare. Regjizori i festivalit Fran Vukaj evidenton vlerat e kësaj veprimtarie folklorike mbar kombëtare. Edhe performojnë në këtë festival mbarështor grupe nga Shqipëria, Veriore, Shqipëria Mesme, Shqipëria Jugut dhe veçanërisht 4-5 grupe nga Kosova. Për 3 ditë më radhë, ky qytet i bukur, i vogël, por do të jetë kryeqyteti i folklorit shqiptar. Arina Simoni, drejtoresh organizative e festivalit, flet për grupet pjesëmarrëse dhe masat e marra në akomodimin e tyre. Sot ka startuar festivali i 18 i instrumentistëve të vegjël popullor dhe Qendra Kulturore në bashkëpunim me Bashkinë Fusharës ka marrë të gjitha masat organizative për akomodimin e grupeve që marrin pjesë nga trevat shqipfolce që janë Lipjani, Drenasi, Podujeva, Fushkosova. Festivali 18 mbar kombëtar instrumentistëve të vegjël popullor do vijoj për 3 ditë rresht konkurimin në qytetin e Fusharësit, ku në mbyllje të tij juria do jap dhe çmimet vlerësuese për grupet, orkestrinat dhe instrumentistët më të mirë.